Unë mendoj që prokuria ka elementet mjaftueshme në komentet e tyre, inicoi hetimet ndaj individëve me emën dhe mbi emër. Ata do të me marrë dënimin e merituar, dënim me burgim deri në 5 vite dhe dënim me gjobë, zgjidhjes tjerë për sulm dhe shkruajnë në një moment shumë të vështirë për një familje që kanë për fëmijë që i ka lënë baboi jetima, natyrisht që rrojtë e saj kjo e ka nga islamofobia. Shënjestër.net Kanë qenë tek komente cilat kanë bërë thirrje për vrasjen dhe zhdukjen e imamëve dhe besimtarëve të cilët kanë një dukje ose një identitet jashtëm fetar të dukshëm, pra mund të kenë mjekra, mund të kenë shamia, edhe për këta individ pavarësisht që jemi në një moment ndjeshëm sepse një individ është vrar pa drejtësisht dhe ka dhimbje të familjes dhe dashurve të tij, njëjtit nuk heshtin, mirë po e shfrytëzojnë si moment jo vetëm kënaqësie, po dhe si një moment shprehje të indinjatës, mllefit, urrejtjes tyre, duke u gëzuar nga kjo vdekje dhe duke kërkuar që kjo të jetë një simbol dhe një fillim i vdekjes dhe i vrasjeve, domethënë që duhet vazhdojnë dhe të vriten imam tjerë, besimtar tjerë, edhe rrjedhimisht kjo jo vetëm që cënon dhe rrezikon, domethënë ka rrezikshmëri të lartë që ti nxjisë tjerë për sulm ndaj besimtarëve të komunitetit musliman, po njëkohësisht kjo agravon, tensionon ndjenjat e individëve që kanë identitet të tillë, familjes të tij, ata që kanë përkatësi edhe etnike me to, po dhe kanë besim përbashkët që mund të ketë pastaj mund të prodhoj, domethënë akte të më të tjeshme, të përplasjeve me këta individ të cilët e kanë këtë mendësi jashtëzakonisht mbushur me islamofobi dhe urrejtje. Unë mendoj që prokuria ka elementet mjaftueshme në komentet e tyre që të inicoi hetimet ndaj individëve me emën dhe mbi emër në faqet e tyre në Facebook, profilet e tyre, edhe ata cilët nuk i kanë mbi emër ato se janë me profila fake. Shteti ka të gjitha mekanizmat e sigurisë dhe bashkëpunimit ndërkombëtar që mund të identifikojë se cilat IP-a të regjistruara fshihen brapa aty në profileve dhe të njëjtit i vendos para drejtësisë. Ne kemi pas precedent kur domethënë janë kërcënuar krejt lartë shteti, zoti Haradinaj, zoti Abdullah Hoti, dhe të njëjtit janë zbuluar edhe jashtë Kosovës, në diasporë dhe janë vendosur para drejtësisë dhe kanë marrë dënimin e merituar. Këta do të me marrë dënimin e merituar, ligji përcakton dënueshmëri me gjobë dhe me burgim për këtë vepër penale, dhe natyrisht që praktika e interpretimit të kësaj dispozite parasheh që në situata kur tensionimi shoqëror është më i lartë, mundet me prodhu pasoja, domethënë ndikon edhe tek personat e tjerë, bëhet temë shoqërore, prishet shëndeti ose mund të them ajo farë qetësia shoqërore për shkak të rritjes së tensionit dhe përplasjeve qoftë edhe virtuale mes individëve të përkatësive të ndryshme, në këtë rast fetare apo dhe etnike, këtë rast natyrisht që prokuria ka obligim ligjor, detyrim të pakusht që të veprojë në kuptim parimit drejtësisë dhe panshmërisë dhe këta personat i vendos para ligjit si shembulltyr për të tjerë si këta që fshihen prapa tastaturave dhe profileve fake dhe shkruajnë në një moment shumë të vështirë për një familje që kanë bëdhëmë për fëmijë që i ka lënë baboi jetima, domethënë një babë që ju ka mbyt padrejtësisht dhe njerëz gjithat lumin e tyre ta shfryjnë duke u gëzuar në vdekje dhe duke kërkuar ende gjak dhe vdekje sikur kjo të jetë pjesë e një ideologjie dhe një pjesë e një organizimi, domethënë shumë atë thellë që ka për qëllim eliminimi me imamëve apo besimtarëve me një identitet dukshëm. Natyrisht që rrojtë e saj kjo e ka nga islamofobia, që ushqehet nga grupe si grupi i Deçanit dhe lëvizja për rikthim, cilat e kanë ndiku që ta tendosin të japin një tensionim shumë atë madh, domethënë shoqënisë tonë, e cila sot formën e përplasjes tyre në botë kuptime të ndryshme dhe urrejtje veçanërisht ndaj islamit e ka përmes rrjeteve sociale, prandaj duhet veproj. Nëse prokuria speciale nuk reagon ndaj këtyre individëve, në këtë rast jashtëzakonisht të turpshëm dhe të paprecedent, këta kanë me u trimnu dhe më shumë
që duke kuptuar heshtjen e prokurisë si miratim të tyre, veprimeve të tyre, kanë me shku dhe në masa ekstreme, jo vetëm në një knatësi të vdekjes së një bashkëqytetari, vrasjes së një bashkëqytetari dhe dëshirës që të vdesin edhe tjerë pse kanë një përkatësi të tillë, po mund të tejkalojnë dhe mund të kalojnë edhe në forma fizike për arsye se e nin mund ta konsiderojnë sikur një protektorat, një mbrojtje ligjore dhe shtetërore, pra një amnisti dhe një heshtje kashë tyre. Prandaj heshtja ndaj këtyre individëve dhe ndaj kësaj mendësie është padrejtësi dhe është zullum ndaj individëve të cilët rrezikohen dhe preken shkaqësisht ndjenjat e tyre nga sulme dhe nga gjua të tilla të urrëties, fyrjeve dhe shpifjeve të niveleve më të ulta, cilat nuk mund të imagjinojnë një mendje normale njerëzore. Kodi penal parashë dënim me burgim deri në 5 vite dhe dënim me gjop për kryen e kësaj vepre penale të nxitjes urrëtie dhe mosdurimit, e që mendoj që në këtë rast pa asnjë më dyshje shumë prej atyre komentuesve i konsumojnë elementet e kësaj vepre penale dhe ne dim praktik që për komente të tilla individ qytetar të Republikës të Kosovës, po dhe jo qytetar të Republikës së Kosovës janë dënuar për nxitje të urrëties dhe mosdurimit për shkak të komenteve të cilat kanë përmbajtur natyrë të tillë të rrezikimit dhe thirrjes publike për eliminimin, vrasjen apo rrezikimin, dëmtimin e individëve për shkak të përkatësive të tyre identitare. Shënjestër.net